Java e 24 e kategorisë superiore ka sjellë shumë barazime. Surprizë ka qenë Dinamo, e cila është mundur nga flamurtari me rezultatin 5-0 dhe me këtë humbje Dinamovitët për herë të parë në historinë e tyre 60 vjeçare zbresi në kategorinë e parë. Janë treguar të pamëshirshëm vlonjatën ndaj Dinamos, e cila është ndëshkuar nga dy ish-lojtarë të saj, Prokni dhe Pejic. Me këtë fitore flamurtari konsolidon vendin e 4 që i jep mundësi të përfaqësohet në Europa League. Tirana vijon të zhgënjej pasi edhe ndaj Shkumbinit bardhë blut nuk shkuan më shumë se një barazim 1-1. Tirana e ka të sigurt vendin e tretë, ndërsa kjo pikë u bën më shumë punë peqinasve që janë të përfshirë në luftën për mbijetesë. Në takimin tjetër të kësaj jave, Latçi ka fituar 1-0 ndaj Kastriotit në një takim të zhvilluar në Krujë. Duke pasur fushën e saj të dënuar, Latçi ndeshjet brenda i luan në Krujë, por duket se kjo fushë u sjell fat latçianëve që kanë siguruar qëndrimin në Superligë. Vllaznia Tomori një tjetër sfidë e kësaj jave që nuk regjistroi asgjë interesante pasi takimi luajtur në Loro Boriçi ka përfunduar në barazim 0-0. Kjo jave 24 e kategorisë superiore u dominua nga barazimet, të cilat ruajtën pozitat e skuadrave në renditje. Pogradeci Apollonia ka qenë një tjetër barazim i kësaj jave pasi ndonse takimi ishte vendimtar për dy ekipet. 90 minutë që i përfundoi në shifrat 1-1. Pogradecarët ndonse luanin në shtëpi kanë humbur një shans për të evituar rënien direkte, ndërsa Firakët me këtë pikë në transfer të mbeten me shpresa për të kaluar në play-out.